Selam alejkum hoxhë, më kap një farë mërzie kur jam vet. As unë thotë nuk e di pse, por vetëm qaj. Alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Secili njeri ka momentet e tij të gëzimit edhe momentet e mërzisë, ato të stresit, të gajles. Të të qarave, sidomos kur është njeriu vetë fillon me shiku të të e, mi pa pak do gjana pak ma ndryshe, me hy ma thellë në vetveten e vet. Prandaj këto momente që i ke ti nuk je i vetmi person. Të gjithë kemi momente të tilla. Unë çka këshilloj? Këshilloj që besimtari kur është vet mos me qëndru vet, po me qëndru me Allahun. Përmes duave, përmes namazit, përmes dhikrit, përmes lutjeve. Aman, mos e harroni Zotin. Kurrë nuk jeni vet ju. Allahu është gjithmonë me ju, ju sheh, ju dëgjon. Ua pranon lutjet, ua sheh ibadetet, ua sheh përkushtimin, përuljen, përkuljen, nënshtrimin, sexhdet e juja, lotët tuaj. Qaj, s'ka problem, mërzitu për mëkatet, për të kalumen e keqe, por le të jetë le të jetë kjo në favor tëndin, duke u pendu, duke u përul, asesi duke u stresu, asesi duke duke dalë në, në depresion. Habitem me një besimtar i cili e di që e ka Zotin lart, i cili e beson Allahun, i cili e beson kaderin, beson se çdo gjë është në dorë të Allahut. Edhe prap mërzitet. Jo. Edhe nëse mëkatet tua kanë kaplu, edhe kanë mrri në qiell edhe në tokë, e kanë mbush krejt këtë hapësirë, prap Zoti është falës më i madh dhe mëshira e tij e tejkalon këto mëkatet tua. Zoti gëzohet kur ti pendohesh, kur ti qan para Allahut, kur ti kthehesh te Zoti. Wallahi me bo me ditë sa i mëshirshëm, sa i mirë, sa shumë na do Zoti neve, ti nuk do të kishe vend për m'u mërzit. Pasha Allahin. Kujtoj pejgamberët e Allahut xhelle se sa u sprovun kurrë nuk u dorëzun. E problemet e tua dhe të mijat, mërziat tona, Janë shumë të vogla në krahasim me të pejgamberëve. 950 vjet Nuhi alayhis salam ka vujt me popullin e tij. Prap nuk është mërzit. Prap s'është mërzit. E ku e ku janë pejgamberë tjerë. Jusufi alayhis salam nejti në burg pa kurrfarë faji, veç pse ishte i moralshëm. E ku është mërzia jote me të këtyne pejgamberëve? Andaj mos u demoralizo.